Ot, sepse edhe ky takimi katër me shkurtër është thirrur për diçka, pra, tork një kërkesë që në disa pika e ka adresuar tash Sako faktorin ndërkombëtar. Po. Shqo, është krejt legjitime pyetja ju se a pritet përfundoj taki krejt kjo raport problematik. Po çka edhe nëse s'ka, ku na qen realisht? Ku na qen kjo, sepse tash Sako është kemi shumë vështirë, qofse opozitë, qofse qytetar, qofse forma tjera institucione për qenë optimist në çfarë do mënyre. Për qenë optimist, duke pasur parasysh atë Serbi që nuk po ndryshon, dhe prap po e them, dhe prap e themi, nga se jemi si parti edhe me përvojë, edhe pragmatik, jo avanturist. Gjë që nuk është thënë të kalumen, që të mund është fajsu një qeveri apo tjetër, një parti apo tjetër, e shumë rrallë heq Serbia. Tash po e shohim që problem që e nga Serbia, apo po deformohet puna dhe aty se do të me na kërku Serbia falje. Pra, pur rinë gjallë, do me të kërku Serbia falje. Kështu kanë thonë edhe në të kalumën, kanë thonë kushte, do të me na kërku falje, të kthejnë të pagjeturit, ta largojnë nga kushtetuta preambula, po e ku e ka që Kosova dhe Metohija, si kundra dhe në është pjesë e Serbis, e të tjera. Pra, është avanturizm, nëse këto kushte plotësohen, cilë është arsyja për mulë me bisedu për Serbinë. Po kështu, me këtë qasje kanë fitu pushtet, në vërtet në rend parë vota, e që është qasje totalisht populiste. Populiste do të thotë gënjesh ta prezentosh një realitet ndryshe nga që është, premtosh këtë tjetër. Kur të thotë që kemi fituar ju me dialog, po me sloganin drejtësi e punësim? Mirë, edhe kjo e ka të vetën me diskutu, pra sigurisht se e thot ashtu, edhe ashtu mund të perceptojnë, nuk është i parancishëm dialogu, nuk e thash që veç me dialog të mampuna, është fitu, po janë 120.000 qytetarë që po e lëshojnë këtë vend, që e kanë lëshu këtë vend brenda periudës qeverisë të kësaj qeverie. Pra, ata që deri dje kanë prit rend për me votu ndryshimin ashtu quajtur, po i them populizëm nga se po tishte ndryshimi mirë fillt, dhe kur po konstatoj këtë, nuk po them se gaboj qytetari ka që rënd, apo që ne ishim të pagabushëm si parti politike kur dje ishim qeveri. Jo, ne kemi lezu drejt votën e qytetarit, çdo gjë që ka ndodhë. Po, du të avënë duke se paska që kohë qeverisje të kësaj mendësie politike, ne kemi marrë në përfundim që njerëzit nuk po besojnë se ka ndryshim. Nuk po shohin se ka ndryshim. Dhe ikja nga ky vend tregon se zhgënimi është më i madh se sa që e paraqesur. Besim edhe pak te dialogu, pra. Por aja që edhe Kurti fakt ka thënë dje dhe sot, me ka përsërit në një deklarim tjetër për mediat e huaja, tek sa thot pra që Kosova po i vuan sanksionet e Bashkimit Evropian. Ma se atë janë humbjet sipas jush, pra që mbase edhe në vlerë monetare, sepse janë përmendur miliona euro, që deri më tash janë humbur sipas këtyre sanksioneve. Për ne është absurde kur të mendosh se ku ishim si faktor rajonal, si shqiptar e mandi si Kosovë në Ballkan, në përballje me Serbinë e ku jemi sot. Me në arë puna dere aty që të sankcionohemi, të marim masa ndëshkuse nga partnerët tanë më të besushëm që e kemë pas, është gati tragjike, është e rrezikshme për një normalitet zhvillimit Kosovës. Po vetëm, është e pa drejt, apo jo, se veç Kosovës për vendosën sankcione. Po, prandaj jo po dhe Serbisë, shumë e vërtet. Serbia destabilizu se kjo, shpëtojnë nga kjo është naracioni që po ndërtohet. Dhe këtu e ka bazën mbi cilën ju ndërtoni pyetjen.